Bardhi dhe Sara kanë krijuar një romans me njëri tjetrin brenda Big Brother VIP, të cilën çifti dëshirojnë ta vazhdojnë edhe pas daljes nga kjo shtëpi. Së fundmi teksa po bisedonin me Erike Rocin. Kjo i ka pyetur dyshen se kur do të jetojnë pas daljes nga spektakli, në Prishtinë apo Tiranë. E ka vendosur unë do të rrim në Prishtinë, Bardhi u përgjigj, ndërsa Sara tha që akoma është herë për të bërë plane kaq të gjata. Kujtojmë që një javë më parë çifti shkëmbyen puthin e parë në buzë duke konfirmuar kështu zyrtarisht lidhjen me njëri tjetrin. Sara dhe Bardhi kanë kaluar momente romantike në orët e vona të natës mbrëmshme. Në pamje të transmetuara shihet se ata vendosën tynin në pishinë dhe të ishin shumë afër njëri tjetrit. Pasi hyjnë ata filluan të jepnin njëri tjetrit puthje dhe përqafime. Ishte Sara që këtë herë theu akullin duke puthur në buzë Bardhin, duke krijuar kështu një atmosferë shumë romantike. Produksioni duke parë momente intime që po kalonin bashkë, i vendosi gjithashtu një këngë romantike në sfond. Kujtojmë se këngëtari Endrik Beba, banori më i ri Big Brother VIP 3, që hyri në shtëpi të martën, artisti u prezantua në fan club. Jam shumë i lumtur që jam në fan club para se të hyj, jo pasi të dal. Dua të ndryshoj jetën time. Dhe është nga momentet e mia që tregoj se kush jam, tha ai, duke zbuluar më tej se me një nga banorët e Sara Jordanin ka pasur një histori dashurie në vitin 2015.